Maqedonia u rendit në vendin e tretë në Europë sipas shkallës së vrasjeve të grave të kryera nga partneri ose një antar i familjes, tregojnë të dhënat më të fundit të Eurostatit për vitin 2023. Sipas të dhënave, në Maqedoninë e Veriut janë vrarë 6 gra për 1 milion banor, çka e vendos vendin menjëherë pas Letonisë dhe Lituanisë. Letonia shënon shkallën më të lartë në Bashkimin Evropian me rreth 17 gra të vrara për 1 milion banor, ndërsa Lituania renditet e dyta me 10 gra për 1 milion banor. Mesatarja në Bashkimin Evropian është 4.1 gra të vrara për 1 milion banor, që është dukshëm më e ulët se shkalla e regjistruar në RMV. Sipas Eurostatit, gratë në BE vriten pothuajse 2 herë më shpesh se burrat, kur autori është partneri ose një antar i familjes. Shkallët më të ulta në Bashkimin Evropian, me përjashtim të Maltës, ku nuk është regjistruar asnjë vrasje, janë regjistruar në Greqi, Spanjë dhe Holand. Në Greqi, shkalla është 1.8 gra për 1 milion banor, në Spanjë 2, ndërsa në Holandë 2.3. Të dhënat tregojnë se gjatë dekadës së fundit numri i këtyre vrasjeve në BE ka mbetur relativisht i qëndrueshëm, me nivelin më të lartë në vitin 2022, kur u vran 4.4 gra për 1 milion banor. Në nivel global, sipas Kombeve të Bashkuara, Afrika është kontinenti me shkallën më të lartë të femicidit, 30 gra për 1 milion banor, si dhe me numrin më të madh absolut të viktimave, me rreth 22.600 gra të vrara në vitin 2024. Kombet e Bashkuara theksojnë se 60% e autorëve të femicidit në vitin 2024 kanë qenë partner intim ose antar të familjes.